çfarë nuk do të kishte funksionuar, çfarë do ishte më keq këtu në një marsë. Edhe këtë pyetje kam për secilin që do të thotë, vetëm këtë. Nuk është një seri. Ti dash djova me erë më të ardhshme. Është një gjë që janë të bëjë. 2 milionë. Tjetër ose një strukturë tjetër shtetërore, e cila ta bëj këtë me rrepësirë e padiskutueshme të ligjit. Vija brevitare e Shqipërisë është aset i qytetarëve shqiptarë dhe duhet të përdoret në interesin e tyre dhe jo të feudalizohet në duar personesh të cilët nuk japin atë për cilin ekzistojnë dhe duhet të jetë atë. Kështu që jemi në pikun e sezonit, ju kërkoj një për një maksimal, në qofë se nuk doni të balafaqoni dhe të befasoni nga masa të cilat ligji parashikon për të cilë cilin që nuk e kryen dot ose nuk do të kryej dot të përgjësi dhe këtë detyrë të cilin ekzistojnë në këtë ofisor. Ndërhyrjet e qeverisë, organet tjera legislatuese do të jenë të forta për të bërë këtë që po kërkojmë. Dhe kjo është fare e thjeshtë. Ligjshmëri dhe drejtësi në përdorimin e këtyre aseteve unikale për vendin tonë. Ne sot në një martë fillimisht për një takim me sekretarin të task force-s për turizmin. Çfarë kemi konstatuar dhe çfarë kemi kërkuar? Jam në një vizitë në kuadrë të një inspektimi që po zhvillohet në segmentin Himar-Vlorë për arsye të përgjegjësive që kemi të ndara në kuadrë të qeverisë. Pra gjithë qeveria është ndarë në gjithë vijën bregdetare, ndërkohë që unë kam këtë segment në përgjegjësi specifike si Ministri i Brendshëm. Sot jam dalë në Himar dhe do vijoj drejtinë Vlorës me synimin për të parë gjendjen e përgatitjes dhe nivelin e punëve në përgjithësi për menaxhimin e fluksit dhe sezonit turistik. Kam patur një takim me task force-un. Konstatojmë që është bërë një punë e vlerësueshme, por ende ka mjaft për të bërë, sidomos në drejtim të formalizimit të stacioneve të vizë bregdetare, stacioneve të plazhit, si dhe të përmirësimit të kushteve të sigurisë. Këto dy janë çështje të cilat meritojnë vëmendje të madhe dhe ne do të ushtrojmë të gjithë përgjithësinë, por edhe gjithë forcën për të bërë që kushdo që operon në vijën tonë bregdetare, çdo subjekt privat që operon në vijën bregdetare të vendit, të jetë i përgjegjshëm për klientëve të tij në aspektin e sigurisë. Pra duhet që stacionet e sigurisë, kullat e famshme të funksionojnë ashtu siç duhet, në mënyrë që ata pushues të cilët paguajnë pranë këtyre subjekteve të marrin si kundërvlerë shërbimin e sigurisë. Dhe e dyta, formalizimi i gjithë atyre që operojnë në vijën tonë bregdetare. Vija bregdetare është pronë e publikut e qytetarëve shqiptarë, dhe gjithë publiku, gjithë qytetarët shqiptarë duhet përfitojnë nëpërmjet taksave një pjesë të shërbim, të një pjesë të vlerës që gjenerohet nga turizmi. Me tonet ashpra për arsye se ne nuk mund të presim vitin tjetër për të rregulluar këtë vit. Ne duhet të rregullojmë sot. Ky është mesazhi. Dhe të gjitha autoritetet, qofshin ato vendore, qofshin agjenci të tjera, duhet të marrin masat për këtë. Duhet të bëjmë që qytetarët të gjenë siguri dhe që subjektet që operojnë të prodhojnë taksa për qytetarët, në shërbim qytetarëve. Faleminderit.